Zonja dhe zotrin, ju përshëndes sërish. Kur në vendet Rama fliste për unazën e re dhe konfirmonte se asnjë nga ata që kanë tuar pa leje nuk do të kompensohet, jashtë ndërtesës parlamentit sapo kishte nisur një protestë e dhunshme, banorët e zonës Astirit u përplasën me policin, 12 policë u plagosën dhe 2 janë në gjendje të rëndë. Të plagosur pati edhe nga protestuesit, ndërsa policia shoqëroi disa persona. Të plagosurit e protestës, si protestuesit ashtu edhe policët ndodhen në spitalin e traumës ku po mjekohen. 12 policë u lënduan mes tyre dhe një 24 vjeçare e cila u godit nga një shashk dhe disa gishta të dorës së saj i humbi. Në spitalin ushtarak për ta vizituar shkoi dhe kryeministri Edi Rama. Kuvendi nisi diskutimin e buxhetit ndërsa jashtë protestoi për 300 ndërtimet e unazës së re. Kryeministri Rama ju drejtua në emër banorëve duke ju kërkuar që të largohen dhe të hapin rrugën dhe se nuk do të ketë dëmshpërblim për zaptuesit e tokës. Zoti Rama tha se do të hetohen dhe legalizimet janë bërë me ndërtimet në nëngjurmën e rrugës. Në kuvend, ministrat Ahmetaj dhe Gjiknuri treguan shifrat e buxhetit të 2019-s. Sipas mazhorancës, buxheti rrit pagat dhe ul taksat. Edhe opozita e diskutoi sot buxhetin, por jo në kuvend, por jashtë tij, Partia Demokratike dhe aleatët së bashku me përfaqësues të grupeve të interesit diskutuan se si duhet jetë buxheti. Lulzim Basha tha se buxheti 2019-s legjitimon vjedhjen. Kosova e 10 fishoi taksën mbi produktet nga Serbia dhe Bosnia. Çdo mall që hyn në Kosovë nga këto dy vende duhet paguaj 100% të çmimit si taksë, reagoi shefja për politikën e jashtme të Bashkimit Evropian, njëkohësisht ndërmjetëse të dialogut mes dy vendeve, por edhe presidenti serb Aleksandar Vučić. Kuvendi nisi diskutimin ndërsa kryeministri fliste për unazën e re dhe konfirmonte se asnjë nga ata që kanë ndërtuar pa leje nuk do të kompensohej. Jashtë ndërtesës parlamentit sapo kishte nisur një protestë e dhunshme. Banorët e zonës Astirit u përplasën me policin, 12 policë u plagosën, 2 prej cilëve në gjendje të rëndë. Të plagosur ka edhe nga protestuesit, ndërsa policia shoqëroi disa persona. Kjo efektive e repartit Shqiponja mori dëmtime të rënda në disa gishta, kur një kapsol i fuqishëm i shpërtheu pranë dorës. Ajo nuk është e vetmja e lënduar në radhët e policisë. Edhe 11 efektiv të tjerë me syre dhe zëvendës drejtori i policisë së Tiranës u lënduan gjatë konfrontimit fizik me protestuesit, të cilët tentuan disa herë të çajnë kordonet e policisë për të futur brenda rrethimit të parlamentit. Por disa të lënduar raportohen edhe në radhët e protestuesve, ashtu si policët edhe ata u dërguan në urgjencë në spitalin e traumës, ku morën ndihmën e parë mjekësore. Për të parë gjendjen e efektiveve të lënduar në spital mbërriti edhe ministri i brendshëm i dekretuar Sandër Leshaj, i cili bëri thirrje për uljen e tensioneve, ndërkohë që takoi edhe një protestues të lënduar. Do t'ju bëjnë thirrje edhe përfaqësuesve të politikë të caktuar, të cilët mundohen të krijojnë kapital politik nga një konflikt civil, që të distancohen nga dhuna dhe nga aktet e papërgjegjshme dhe të vihen në mbështetje të policisë, e cila e theksoi një herë është policia jonë, policia e shtetit shqiptar, policia e qytetarëve shqiptar. Edhe kryeministri Rama përmes një postimi në rrjetet sociale tha se dhuna ndaj policisë në emër të paligjshmërisë nuk do të tolerohet. Ndërkohë, uniformat blu njoftuan arrestimin e 11 personave që morën pjesë në protestë, të cilët akuzohen për plagosje të rëndë me dashje, organizim dhe pjesëmarrje në grumbullime dhe manifestime të paligjshme, prishje të rendit dhe qetësisë publike, si dhe goditje për shkak të detyrës. Protesta e banorëve të unazës së re para parlamentit zgjati vetëm 2 orë. Por në largim ata u shprehen se nuk do të ndalen deri në plotësimin e kërkesave të tyre. Për Top Channel, Eni Ferhati. Të plagosurit e protestës, si protestuesit ashtu edhe policët ndodhen në spitalin e traumës duke marrë mjekime të nevojshme. 12 policë u plagosën, pra mes tyre dhe një vajzë 24 vjeçare e cila u godit nga një shashk dhe disa gishta të dorës ju këputën. Në spitalin ushtarak për ta vizituar shkoi edhe kryeministri Edi Rama. Policia nuk është këtu për të krijuar rrëmuj, por është për të siguruar rendin publik. Kështu do të shkruante pak kohë më parë në rrjetin social teksa postonte një foto nga puna e përditshme, efektivja e plagosur para parlamentit.
Por 24 vjeçare Aina Nuka, efektive e repartit Shqiponja, nuk e dinte se një ditë si kjo e ente, asaj do t'i rrezikojë jeta në krye të detyrës. Ajo ishte vendosur në rreshtin e parë të kordonit të policisë, ku një shashk i shpërtheu pranë dorës së djathtë, duke humbur dugishta. Të plagosurit në spitalin e traumës i vizitoi edhe kryeministri Edi Rama. Prerja e gishtave të vajzës është vërtet një vije kuqe që është vendosur sot mes atyre që kanë marrë përsipër t'i kundërvijen ligjit dhe policisë shtetit që është në mbrojtje të ligjit dhe në mbrojtje të interesave publike dhe të komunitetit. Nuk ka shans që ligji të mos zbatohet njësoj për gjithë, sa më shumë i bie ndesh ligjit, aq më shumë të ruban me ligjin. 24 vjeçare kishte 3 vite që ishte bashkuar policisë së Tiranës, ndërsa më parë kishte përfunduar edhe studimet në Universitetin e Sporteve. Kuvendi nisi diskutimin e buxhetit ndërsa jashti protestoi për 300 ndërtimet e unazës së re. Kryeministri Edi Rama ju drejtua në emër banorëve duke ju kërkuar që të largohen dhe të hapin rrugën dhe se nuk do të ketë dëmshpërblim për zaptuesit e tokës. Edi Rama tha se do të hetojnë dhe legalizimet që janë bërë me ndërtimet në gjurmën e rrugës. Më shumë se treguesit financiare apo ndryshimet e taksave që hynë në fuqi vitin e ardhshëm, kryeministri e fokusoi prezantimin e buxhetit në parlament në një tjetër çështje, atë të protestës së banorëve në unazën e re. Buxheti i ri, $30 milion për rritjen e pagave të mësuesve, mjekëve, infermierëve, ushtarakëve, diplomatëve dhe punonjësve të sistemit penitenciar. Abuzuesit e unazës re kërkojnë mbi $30 milion për të liruar pronën që nuk është e tyre dhe sipas tyre po dhe sipas atyre që duan t'i përdorin si mish për top, ne, përpara se të rrizin pagat, duhet paguajmë zaptues profesionist. Edi Rama tha se qeveria nuk mund të detyrojë qytetarët e ndershëm të paguajnë për ata që kanë shkelur ligjin. Do punojmë mësuesit, infermierët, mjekët, ushtarakët, diplomatët, punojnë administratë, do punojnë biznese, do punojnë kamarierë, do punojnë kuzhinierë, do punojnë gjithë, do paguajnë taksa, që Amerikanët e unazës re të mbajnë lartë flamurit, edhe duke zbatuar Kushtetutën e Amerikës të mbajnë armë për çdo shtëpi. Gati për t'ia kthyer indianëve me zjarr në rast se këta guxojnë thonë hapni rrugën. Hapni rrugën o Ramazan. Ramazan hap rrugën. Sipas tij qeveria nuk mund ta lejojë precedentin e dëmshpërblimeve për zaptuesit e pronave. Dhe nëse për një moment mendojmë çmendurinë që dëmshpërblejmë çdo zaptues të territoreve me interes publik, nuk dalin buxhetet e 25 viteve të ardhshme, nuk rrisim dot më as i parë. Duhet të rrisim taksat. Nuk bëjmë dot as i kopësht, as i shkollë, as i qerdhe. Presidenti Ilir Meta shpreu keqardhjen për aktet e dhunës gjatë protestës përpara parlamentit. Ai bëri thirrje për vendosjen e një dialogu institucional. Zoti Meta dënon dhunën dhe u bën thirrje palëve të distancohen prej saj si dhe të bëjnë maksimumin për të shmangur konfliktet, ndërsa uroi shërim të shpejt për të plagosurit. Presidenti bëri thirrje për zbatimin me përpikmëri të procedurave ligjore dhe gjetjen e një zgjidhje të drejtë për qytetarët dhe interesin publik. Në përfundim të reagimit të tij, presidenti i bën thirrje politikës që të tregohet e kujdesshme dhe të jap mesazhe bashkëpunimi, ndërkohë që nxitësit e dhunës duhet të izolohen. Banorët e unazës së re dolën sërish në protestë në zonën e Astirit. Policia kishte lajmëruar se nuk do të lejonte bllokimin e rrugës. Në mbështetje të protestës shkuan dhe deputet të opozitës. Pak para fillimit të protestës së pasdites së lajmëruar nga banorët e unazës së re, të gjithë forcat e policisë kanë marrë urdhër që rruga në asnjë mënyrë të mos bllokohet.
por pavarësisht forcave të shumta të policisë, banorët ja dolën që të bllokojnë sërish rrugën. Me thirrje kundër qeverisë, ata kërkuan që ajo të tërhiqet nga vendimi i saj. Banorëve ju bashkua dhe opozita. Kreu i saj, Lulzim Basha, ishte aty për të qenë afër protestës. Ai sulmoi kryeministrin Rama si njeriu që frymëzoi dhunën. Rama do të mbajë përgjegjësi për dhunën e ushtruar ndaj banorëve, deklaroi Basha, ndërsa shtoi se policia po përdoret. Po përdor sot për të mbuluar vjedhjen për 40 milionë eurosh dy faktorë. Polici, që paguat nga taksat e shqiptarëve për të zbatuar ligjin, dhe ligji është me këta qytetar, është me shpirtin e tyre, kushtetuta dhe ligji është me ta, ku në fakt këtu, si qytetarët, ashtu dhe policia, janë anën e ligjit dhe i vetmi në anën tjetër të antiligjit, të shkeljes ligjit është Edi Rama, i cili po grabit 40 milionë euro të shqiptarëve. Qeveri Hasashi! Qeveri Hasashi! Qeveri Hasashi! Basha replikoi me kryeministrin Rama për vijën e kuqe. Mos nje vijat kuqe, nje vetëm vijat bardha, nga ato që merr me hund. Zoti Basha Rama ka vija kuqe është shkelur kur i ka vënë kryqe boje shtëpive të tyre njerëzve kundërshtim me ligjin për të përligjur vjedhjen 40 milionë euro. Ndonse policia kishte marrë masa për aprake, protestuesit ja dolën të bllokojnë të dy krahët e rrugës në Unazën e Re. Opozita diskutoi sot buxhetin por jo në kuvend, por jashtë tij. Partia Demokratike dhe aleatët, së bashku me përfaqësues të grupeve të interesit, diskutuan se si duhet jetë buxheti dhe për defektet në buxhetin që po diskuton majoranca në kuvend. Lulzim Basha tha se buxheti 2019-s legjitimon vjedhjen. Oponencën buxhetit të vitit 2019, opozita ja bëri jashtë parlamentit në një mbledhje paralele. Një buxhet që vjedh njerëzit dhe pasuron një grusht oligarkësh. Ka rritur të gjitha tarifat pa përjashtim dhe shifrat janë të frikshme. 1.9 miliard euro më shumë të nxjerra nga xhepat e shqiptarëve. Shumë shpejt mbledhja mori tjetër kthesë, kur kryetari demokrat u lajmërua për tensionimin e protestës para parlamentit. Me porosi të Bashës, një pjesë e grupit parlamentar u shkëput për të mbështetur banorët e Astirit, të cilët përplaseshin me policinë. Po vonohen barbarisht me urdhër të kryeministrit. Për opozitarët, projekti i Unazës së Madhe është pasqyrë e korrupsionit qeveritar. 40 milionë euro 1.9 kilometra, 20 milionë euro 1 kilometër. Këta janë buxhete për të rrugëzuar së bashku me ata që i propozojnë këto buxhete. Pjesë e tryezës së opozitës ishin edhe përfaqësuesit e biznesit. Një pjesë prej tyre kërkuan që opozita kundërshtin për buxhetin ta bënte në parlament, ndërsa të tjerë propozuan si zgjidhje largimin e të majtëve nga pushteti me protesta. Ne së shpejti fillojmë protestat. Nëse Kosova ka tax dividend 0, edhe Shqipëria ka tax dividend 13, ose 8, ose 5, nuk jemi konkurrent. Opozita duhet ishte e pranishme të paktën për buxhetin në komisione. Në përgjigje të shqetësimit të biznesit, sepse opozita nuk është në parlament, kryedemokrati dha një mesazh edhe për ata opozitar, të cilët i kërkojnë të jepet fund bojkotit. Që nuk i ka mbetur gjë tjetër veç se të flas nga foltorja e parlamentit si llazore. Prandaj s'mund të jemi në atë parlament sepse e kupton, nuk flet asgjë. Nuk ka thënë sot as për hallet e njerëzve, as për problemet e njerëzve, as për zgjidhjet. Është tallur nga fillimi deri në fund. Kryedemokrati paralajmëroi anullimin e koncesioneve sipas tij korruptive dhe ndëshkimin e atyre që opozita i etiketon si oligark. Do të anullohen nga i pari tek i fundit dhe do të shqyrtohen sipas dispozitave të ligjit antimafia. Përballja ishte zgjidhja që propozoi ish lideri demokrat. Vendi qeveriset nga një kriminal skizofren. Rruga e vetme është përballja. Në takim ishin thirrur edhe përfaqësues të ish pronarëve, por transmetimi live u shkëput sapo ata morën fjalën. A mund ta marrim fjalën? Zoti Basha. Protestat dhe përleshjet për fatin e 300 shtëpive në Unazën e Re lanë hije diskutimet për buxhetin e shtetit. Majoranca po diskuton edhe në këto momente vet me projektin që ka përgatitur vet. Me herët, dy ministrat, Ahmetaj dhe Gjiknuri, treguan shifrat. Le të ndjekim fakt buxhetin ndërkohë sapo është votuar me 77 vota pro në parim. Më vonë do të bëhet dhe votimin në përnen. Mbyllet votimi, 77 pro, asnjë kundër, asnjë abstenim, miratot parim projekt buxheti i vitit 2019. Majoranca miratoi në parim projekt buxhetin e 2019-s dhe ligjet fiskale që e shoqërojnë atë. Ashtu si në komisionet parlamentare, opozita nuk mori pjesë në diskutimet për buxhetin. Për vitin e ardhshëm, qeveria parashikon të mbledh 486.5 miliard lekë në arkat e shtetit. Ministri i Financave tha se të ardhurat rriten edhe pse buxheti ul taksat. Krahasimisht me 2013-ën, ne mbledhim
1,2 miliard dolar më shumë. 55% të punësuarve nuk paguajnë tatim të ardhuash personale. 91% e sipërmarrjes shqiptare paguan o 0 tatim fitimi o 5% tatim fitimi. Në krahun e shpenzimeve, buxheti parashikon rritjen e pagave për 65.000 punonjës publik në sektorin e shëndetësisë, arsimit, mbrojtjes dhe sistemin penitenciar. Shpenzimet buxhetore kapin për herë të parë mbi 5 miliard dolar. Ka rritje pagash për një sër sektorësh. Po ulin borxhin, investimet publike 5% e prodhimit të brendshëm bruto. Investimet publike parashikohen 88.8 miliard lek pa përfshirë ndërtimin e 4 rrugëve me koncesion. Një çështje që ka hapur debat të nxehtë publik, por që qeveria e mbron me forcë. Partneriteti publik-privat është instrument i qeverisë për të marrë infrastrukturën në kohë. Do të thotë, ne për rrugë kemi nevojë tani, nuk kemi nevojë mbas 20 vjetësh. Për vitin e ardhshëm, qeveria parashikon që të marrë rruha të re 32.9 miliard lek ose sa 1.9% e prodhimit kombëtar. Por për shkak të rritjes ekonomike, të cilën qeveria e parashikon 4.3%, borxhi publik pritet të ulet në 65% të prodhimit të brendshëm bruto. Pas miratimit në parim, projekt buxheti dhe paketa fiskale do të rikthehen për të diskutuar nen për nen në komisionet parlamentare dhe më pas për të votuar në një seancë tjetër plenare. Dy zhaleatët Partia Socialiste dhe Lëvizja Socialiste për Integrim në qendër për plasën ashpër dhe janë në koalicione kundërshtare, por jashtë Tiranës aleancat duket se vijojnë të paktën në Elbasan, ku dy partit në duke armike bashkuan votat kundër demokratëve. Lëvizja Socialiste për Integrim ka bashkuar votat me socialistët në Këshillin Bashkiak të Elbasanit për të miratuar paketën fiskale të vitit 2019. Demokratët e justifikuan votën kundër për taksën e pronës, e cila sipas tyre rëndon xhepat e qytetarëve. Çdo lloj taksash dhe tarifesh rëndojnë mbi xhepat e qytetarëve të Elbasanit. Qëndrimi ynë për shkak se disa zëra të caktuar janë të lartë, pikërisht për këtë jemi kundër. PS e konsideroi politik qëndrimin e demokratëve, pasi sipas të majtëve, taksat dhe tarifat vendore në Bashkinë e Elbasanit janë pothuajse të pandryshuara prej 12 vitesh dhe përherë janë miratuar në unanimitet. Në një projekt të tillë që në garë sot e kemi votu të taksës së ndërtesës, që ishte vendimi i Këshillit Ministrave. Këtu nuk ka vetëm taksa që janë të imponuar, si thosh, nga Këshilli Ministrave. Këto janë gjithë taksa lokale. Qëndrimi Lëvizjes Socialiste për Integrim u shpreh vetëm me votën pro, duke shënuar 27 vota pro paketës fiskale dhe 11 kundër. Sot për para vetingu dolën dy prokuror, Artur Selmani dhe Shpëtim Kurti, për cilët dolën probleme, por le të ndjekim për më shumë Anila Hoxha. Artur Selmani gati një vit më parë pretendoi për detyrën e prokurorit të përgjithshëm të përkohshëm, garë prej të cilës doli i humbur. Gara e tij e radhës është të qëndrojë në sistemin e drejtësisë pas filtrimit të trefisht që i bëri vetingu. Por prokurori në organin qendror të akuzës është vënë në vështirësi pas gjetjeve të DSIK-s, që konstaton se 10 vite më parë prokurori fitoi $10.000 në llotaritë sportive. Një episod të cilin prokurori e konsideron si histori nga e kaluara, por që sipas komisionerëve mund të cënojë integritetin. Prokurori Selmani kërkoi falje për një çështje që sipas tij nuk ndalohet me ligj dhe që sidoqoftë nuk ka arsye pse ta vendos në zonën e rrezikut, pasi sipas tij, gjatë 30 viteve në detyrë, ai ka dhënë drejtësisë. Për këtë shkak prokurori solli në kujtesë dosje të forta të hetuara në vite të ndryshme, që nga 1997 deri tek skandali pasaportave apo hetimi i Lulzim Bashës. Por vëzhguesja ndërkombëtare ONM-s kërkoi një përgjigje të prerë nëse ka apo jo prokurori Selmani varësi nga llotot, një pyetje e cila u përforcua më tej me përgjigjen i takon të kaluarës. Çfarë prisni nga KPK-ja? Pres një gjykim të drejtë dhe të paanshëm. Mendoni që është bërë hetim i dur apo jeni paragjykuar në gjithë procesin e hetimit administrativ ndaj jush, zoti Selmani? Nuk bëj asnjë koment për punën e trupës gjykuese përpara jush, sepse seanca ishte e mbyllur. Para vetingu doli dhe prokurori i Tiranës Shpëtim Kurti, që është kandidati i parafundit për në Këshillin e Lartë të Prokurorisë, i cili kontrollohet nga komisionerët. Analizat e dy komponentëve si pasuria si figura i kishin dalë negative prokurorit Kurti, çka i jep pak shpresë atij që të marrë kartonin jeshil. KPK pretendon se vëllai dhe babai i prokurorit nuk justifikojnë të ardhurat për të blerë shtëpi në kryeqytet, aq më tepër që nga hetimi i ONM-s edhe në Britaninë e Madhe. Rezulton se i vëllai i prokurorit, gjatë emigrimit në këtë vend,
nuk ishte fituar 10 milion lek ai sa të blinte shtëpin nga i vllai prokuror. Por Shpëtim Kurti replikoi duke kujtuar se ka prova përmes dërgesave në të cilat vërtetohen të ardhurat e të afërmeve të tij. Nga ana tjetër, komisionerët deklaruan se DSIK ka zbuluar se prokurori Kurti ka lidhje me persona të papërshtatshëm, të tilla që hedhin dyshime edhe se si është hetuar një grup që ndihmon në kalimin e palishëm të kufirit dhe se si më pas u pushuan këto hetime në 3 prokurori, e përkatësisht në Tiranë, te krimet e rënda dhe në Gjirokastër. Vendimi për Shpëtim Kurtin do të jepet ditën e premte, në të njëjtën ditë kur do të shohim veten në pasqyrën e vetingut të fundmit kandidat për në organet e reja, Luan Dervishi që garon për në KLG dhe Besnik Cani që dëshiron KLP-n. Shtëpitë që ndodhen në anë të rrugës në Torovic vazhdojnë të jenë të kërcënuara nga gurët që çdo ditë bien nga faqja e malit. 2 ditë më parë, gurë shumë të mëdhenj ranë oborin e një shtëpie, ndërsa një vit më parë një shkëmb disa tonësh vrau një familje të tërë. Banorëve të Torovicës u ka mbetur vetëm që t'i luten Zotit t'i shpëtoj nga mali dhe zemrimi i natyrës. Gurë të mëdhenj vazhdojnë të bien në rrugën Lezhë Torovic, ku edhe mëngjesin e sejntes fatmirësisht nuk pati viktima. Banorët e zonës tregojnë se ndihen të rrezikuar në çdo moment nga rënja e gurëve dhe se nuk mund të shpresojnë që rastësia t'u akursej gjithë jetën. A bien shpesh gurët këtyre përmasave? Po, I kam thënë bile kry plaku që kena këtu. Po çfarë më bëj shumë, s'ka çfarë bani. Por mo se si më ka pshtuar, ka dhe Zoti më ka pshtuar Zoti. Gurët e mbetur në mes të rrugës sipas banorëve mund të bëhen edhe burim aksidenti. Janë shumë të rrezikshëm për njerëzit që kalojnë me makina. Edhe s'mendoj qeveria nuk mendon çfarë. Prej ditës së martë, kur gurët ranë në oborin e një shtëpie në Torovic, zyrtarët e emergjencave civile pranë prefekturës dhe bashkisë Lezhë thonë se do të ndërhyjnë, por ende në terren nuk është bërë asgjë. Kosova e 10 fishoi taksën mbi produktet nga Serbia dhe Bosnjë-Hercegovina. Çdo mall që hyn në Kosovë nga këto 2 vende duhet të paguajë 100% të çmimit si taksë, reagoi shefja e politikës jashtme të Bashkimit Evropian njëkohësisht dhe ndërmjetëse dialogut mes 2 vendeve, por edhe presidenti serb Aleksandar Vučić në Prishtinë ndërkaq tregojnë të vendosur për të mos e hequr më këtë taksë për Serbinë. Bashkimi Evropian e kërkoi Kosovës shfuqizimin e taksës 100% të vendosur mbi mallrat e Serbisë dhe Bosnjës, me arsyetimin se ajo përbën shkelje të dispozitave të marrëveshjes së CEFTA-s. Brukseli deklaroi Maja Koçiančić, zëdhënëse e shefes së diplomacisë europiane Federica Mogherini, ka të drejtë ta ngrejë këtë pretendim të Prishtinës, duke qenë se BE-ja monitoron zbatimin e të gjitha angazhimeve të bëra nga partnerët në rajon. Por as argumentet e bllokut dhe as reagimi i Serbisë nuk e bindin kryeministrin Ramush Haradinaj. Në seancën e fundit të kuvendit ai theksoi edhe një herë se masa nuk do të hiqet derisa Serbia të njohë pavarësinë e Kosovës. Unë mendoj që masat që janë vendos në produktet që vijnë nga Serbia do të jenë përhershme deri në njohje. Derisa Serbia shënje Kosovën shtet pavarur e sovran, nuk duhet me i heq. Në mbyllje të seancës, kryeministri u tha gazetarëve se i ka dërguar një letër ambasadorëve të vendeve të Bashkimit Evropian dhe përfaqësuese së bllokut Natalia Apostolova, në të cilën sqaron arsyet e vendosjes së taksës. Kam shpjeguar me detaje se si u arrit deri këtu dhe bazat mbi të cilat u mor ky vendim, ishte komenti i tij. Serbia bojkotoi ndërkohë punimet e CEFTA-s në Prishtinë. Sipas zëvendës kryeministrit kosovar Fatmir Limaj, Kosova dhe Serbia kanë një shkëmbim tregtar jo të barabartë. Të dhënat e dhomës ekonomike të Serbisë tregojnë se eksporti vjetor i saj në Kosovë është 450 milion euro, ndërsa ai i Kosovës në Serbi është vetëm 20 milion euro. Britanikët duket se kanë tashmë një marrëveshje me Bashkimin Evropian që parashikon marrëdhënie tregtare dhe termat e sigurisë.